Kemi 2 orë që dëgjojmë këtu një ish-Kryeministër, që jetën e tij politike e ka nisur dhe e ka përfunduar vetëm me dhunë. Boll me teatër! Ky Parlament duhet të futet në shina dhe duhet të fillojmë me rendin e ditës. Fatkeqësia më e madhe e këtij kombi është prezenca jote këtu, Sali Berisha. Po si nuk ke turp dhe sedër që vjen këtu në këtë Parlament dhe gënjen, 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 si nuk ke turp! Si nuk ke turp kur përfshin të mitur në vijën e parë, në vijën e parë me pllaka guri në dorë? Si nuk ke turp kur paguan adoleshentët për të ardhur në protestë? Si vjen këtu dhe gënjen dhe thua ajo ishte protestë paqësore? Por ti, doktor, je mësuar me gënjeshtra, sepse ti mohove të afërmit e tu pasi vdiqën 26 persona në Gërdec. Ti ishe ai që i mohove. Sa më shumë që i sulmon shqiptarët, aq më shumë të njohin ata dhe aq më shumë do të groposin. Shumë shpejt, janë në kilometrin e fundit zgjedhjet vendore që të tregojnë rezultatin si asnjëherë tjetër. Dhe sa për atë këndesin që ju dhimbset, 2% e asaj dhimbjes t'u dhimbsë ai kamionisti atje në Korçë. Faleminderit! Faleminderit! Zoti Alizoti. Nuk ka replikë mbi replikë. Zoti Alizoti. Zoti Alizoti, për procedurë. E ka fjalën zoti Alizoti. Po merre, pra, kërkoje! Kërkoje! Unë e jap fjalën. Ia kam dhënë fjalën për procedurë zotit Alizoti. Nuk merret kështu fjala, siç thoni ju. Fjalën e jep Kryetari i Kuvendit, nuk e merr forca. Shumë faleminderit për konsulencën, nuk merret parasysh. Fjalën e ka zoti Alizoti. Zoti Xhelal Mziu, për procedurë. Zonja Denisa Vata. Zonja Jozefina Topalli, për procedurë. Merre fjalën për procedurë. Merre nga vendi fjalën për procedurë. Ju vetë e inkurajoni të ngrihet në foltore dhe pastaj, kur nuk flisni dot, nuk e kam fajin unë. Po ç'a të bëj? Si thua ti? Si thua, ta hapim foltoren, ta marrë gjithkush me vullnetin e vet? Zoti Luan Baçi, për procedurë. Për procedurë, merreni fjalën. Jepe fjalën tek foltorja, te doktori. A, për këtë e kërkuat ju Po, fjalën për për këtë. procedurë? Faleminderit, nuk merret parasysh. Zoti Balla, keni kërkuar fjalën? Po, natyrisht, Kryetar, kam kërkuar fjalën, sepse u bën 2 orë nga fillimi i kësaj seance. Kjo seancë nuk mund të vazhdojë më kështu. Ende besoj e shpresoj që ishte një lapsus nga ana e Partisë Demokratike mospjesëmarrja në votimin për hartimin e deklaratës. besoj që do të reflektojnë në minutat në vijim. Partia Demokratike në këto 35 vite ka meritë në momente historike të rrugës europiane të Shqipërisë, por edhe gjatë pavarësimit të Kosovës, këtë nuk mund ta mohojë askush. Është fatkeqësi që sot Partia Demokratike gjendet në këtë situatë dhe nuk di të ndajë interesin kombëtar nga ai personal. E megjithatë, në zbatim të Rregullores, zoti Kryetar i Kuvendit, kërkoj 5 minuta pushim për të reflektuar. Nëse nuk reflektohet, do të kalojmë në votim. Mirë, me kërkesën e kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, 5 minuta pushim. Ju lutem, pas pushimit të rifillojmë seancën sipas rendit të ditës. Çdo deputet do ta ketë mundësinë të regjistrojë emrin, të flasë dhe të mbajë jo 2 minuta, por 10 minuta. Pushim 5 minuta. Shumë faleminderit deputetit Blushi, që pas 3 muajsh ma dha të drejtën të flas, kur unë kam folur dhe herë të tjera për ngjarjen e 21 janarit, një ngjarje që është pikërisht për turpin tuaj, partisë tuaj, por dhe të veprimeve të mosveprimeve tuaja. Jozefinë, mos fol se është turp për ty të përmendësh gardistët, po le më le, se nuk më trego ti mu. Dhe e para, e para, ka 15 vjet që pikërisht ky grup parlamentar flet për mu, për familjen time, për 21 janarin, për grupin e zjarrit dhe kush këta? Që është e turpshme, që grupi i zjarrit në Gardën e Republikës as nuk ka ekzistuar ndonjëherë, as nuk është në asnjë lloj strukture dhe organigrame. Por shpikja që bëtë ju për të devijuar gjithë atë ngjarje, atë situatë të turpshme dhe pikërisht ndaj meje, ndaj efektivëve të Gardës së Republikës, ndaj Gardës së Republikës, atyre djemve, burrave dhe grave që i baltosët me pa të drejtë. Dhe e turpshme edhe për atë që sot del këtu dhe fol për Policinë e Shtetit. Vërtet, unë do t'u them gjithë kolegëve, po edhe gjithë mbarë opinionit publik, në të vërtetë nuk ka ekzistuar kurrë një grup zjarri. Dhe ata që e bënë 21 janarin, janë përgjegjës kryesor janë pikërisht këta këtu. Këta këtu, që me veprimet dhe mosveprimet e tyre krijuan një situatë të tillë. Krijuan një situatë të tillë që është turpi më i madh për këta. Dhe që këta, jo, s'ngatërron asgjë Isuf, jo. Nuk ngatërron asgjë Isuf, jo. Se ka 15 vjet që flitet në media, emisione dhe kudo për 21 janarin. Thirret për Agron Malajn, për 21 janarin që Agron Malaj nuk ka pas as Agron Malaj, as efektivi që ka, ka pas Agron Malaj në varësi, nuk ka pas lidhje me 21 janarin. Do t'jap një ndryshim shumë të madh. Në një Kur unë pyetesha para prokurorisë, kishim një ndryshim të madh midis meje atëherë dhe jush sot. Ku unë kam deklaru dhe kam deponu që në qoftë se një efektivim nën komandën time ka gisht në ngjarjen e 21 janarit, unë jam përgjegjës bashkë me to. E kam të shkruar. Po ju jeni përgjegjës për ngjarjen e 21 janarit ku eprorët e mi dhe mbi meje, se ju kështu e keni, për të anashkalu këtë ngjarje, për të fsheh autorët e vërtet, u morët me ca oficerë thjesht gardës. Unë kam qenë komandant i seksionit 4, nuk kam qenë as komandant i forcave speciale, nuk kam qenë as komandant garde, as shef shtabi, e me radhë me radhë. Kam qenë një komandant i një strukture ku unë kam marrë përgjegjësi për strukturën time. E kam marrë dhe e kam e kam të shkruar të zezën të bardhë, ku asnjë nga efektivët e mi nuk ka pas gisht dhe ngjarje në 21 janar. Dhe më e keqja është që e baltosët atë gardën me atë paturpësinë tuaj dhe sot vazhdoni prapë. Dhe Josefin, unë jam gardist edhe kam për nder të jem gardist. Unë kam qenë gardist, jam betu t'i shërbej atdheut, siç kam qenë gardist, kam qenë dhe oficeri i forcave të armatosura, kam qenë edhe në disa institucione tjera, e kam kryer punën time me shumë ndershmëri dhe përkushtim, duke kryer këtë punën time me kaq ndershmëri dhe përkushtim, jam dhe sot këtu në parlament, ku 15.000 shuplaka në qarkun Dibër erdhën kundër jush, ku pas 35 viteve qarkun Dibër e kthym në rrugën e drejtë. Atë, atë vjedhjen e votave tregoja këtij këtu, bashkë me kësaj që është turpi i Matit dhe atij që është turpi i Dibrës, që gjithë jetën janë marrë me familjar. Me shpifje, me maskarada, me lloj-lloj pisllëqesh, si e si, shpif, shpif, diçka ngelet. Prandaj do t'ju them që lëreni 21 janarin drejtësisë, të bëjë punën e saj drejtësia dhe ta shikojmë se si do të jetë e vërteta e 21 janarit. Faleminderit. Zonja Topalli, për replikë. Atë procedurë mu do ma japësh. Zonja Topalli, do ta merrni fjalën për replikë? E jena kryetari. Po ju pyes, do ta merrni apo jo? Zonja Topalli? Po jepja më aty të diskutojmë gjithë në... Apo Nuk ju përmendi emrin, nuk ju ka përmendur. Nuk ju ka përmendur zoti Berisha. Zoti Ervin Hoxha për replikë, më pas zoti Berisha për replikë. Më pas zoti Berisha. Zoti Ervin Hoxha ishte përpara. Faleminderit, kryetar. Ishte para. Tani dy gjëra po t'i them zoti Blushi, sepse ti e kruajte veshin me një ish ministër të Brendshëm që ka pak më shumë informacion për shkak detyrës që ka pasur. Tani ti dhe partia e Rimit nuk më bën mu dot pis, as me të gjallë, as me të vdekur. Unë jam i votuar në njësinë numër 1 me 20.000 vota dhe e kam për krenari që përfaqësoj Partinë Socialiste, se vetëm kjo parti e çon Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Dhe e treta dhe e fundit, që është dhe më e bukura, tani ora është 11:35. Tregoji pak Parlamentit shqiptar ça të shkruan ish kryetari i partisë tënde dhe ti shkon dhe kap gazetarët, po s'kam ça të bëj, më shkruan ai dhe unë duhet të flas në Parlament, duhet të shaj dikë. Faleminderit. Zoti Berisha, replikë. Tani, Mos ia jap. Po ça? Zoti Berisha, replikë, vazhdoni. Të dashura nëna, motra, vajza, zonja që ndiqni këtë seancë, njerëzisht dhe me përuljen më të madhe para jush, çfarëdo bindje politike që keni, ju shtroj një pyetje sot. A turpëron gjë më shumë një grua, një zyrtare, sesa vjedhja e parave të qytetarëve? A kanë të drejtë, a kanë të drejtë këto avokate? A përfaqësojnë ju këto që mbrojnë vjedhjen e lubi Ballukut dhe të Edi Ramës? Kaq. Kurse për sa i përket atij zotërisë që foli këtu, Agron, ti fole dhe unë i kam shprehur mendimet e mia për 21 janarin e mund t'i shpreh përsëri. Ai ishte një puç i organizuar për përmbysje pushteti dhe jam shprehur dhe shprehem se Garda ka zbatuar ligjin. Po ti, Agron, do mbetesh në historinë e Matit hajduti më i madh i pesë shekujve të fundit në atë rreth. Ti, ti me te, a e pe unazën, Agron? Shko e shif unazën që i bëre, monumentin e fundit që i le rrethit tënd të shembur. Shko shifi rrugët si të janë bërë në Mat që i ndërtove ti, sepse vidhje paratë. Shko shif vilat, hotelet e tjerë e tjerë. Shko shif bashkëpunimin që kishe me Erion Velinë. Agron, është gabim të të akuzojnë ty për gjë tjetër, përveçse hajduti më i madh i historisë së Matit që nga koha e Skënderbeut gjer sot. Fjalën e ka zonja Zegjine Çaushi, më pas zoti Tomor Alizoti për procedurë. Për procedurë. Po.